Shëndetje në zanës të klasës e 6. Do të njihemi me njësin mësimore matja e intervaleve kohore. Ju e dini se çka është intervali kohor. Për shembull kemi prej mëngjesit deri në darkë, është një interval kohor, me thënë një kohë që ka kaluar nga një kohë në një tjetër e llogarisim si interval kohor. Për të pasur më të qartë intervalin kohor dhe matjen e ti, ne do të shërbemi me një shembull. Një tren është nisur prej stacionit A në ora 14:15 minuta. Ai ka arritur në stacionin B në ora 15:20 minuta. Parashtrohet pyetja, sa kohë ka udhëtuar treni prej stacionit A deri te stacioni B? Në këtë segment kemi paraqitur udhëtimin e trenit në intervale kohore prej 5 minutash. Me thënë, këto vijat gjysmëharqet e kuqe janë interval kohor prej 5 minutash. Kemi fillimin e trenit nga stacioni A, që është 14:15 minuta, dhe përfundimin e udhëtimit deri te stacioni B, që është 15:20 minuta. Po ti numërojmë, kemi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dume thëmë, kemi 13 intervale kohore nga 5 minuta. Dhe po ti shëndrojmë këto 13 e 5, do të lëshojmë se treni ka udhëtuar 1 orë e 5 minuta. Dume thëmë, intervali kohor prej orës 14:15 minuta deri në ora 15:20 minuta është 1 orë e 5 minuta. Me thënë, treni ka kaluar për këtë interval kohor për 1 orë e 5 minuta nga stacioni A deri në stacionin B. Të shohim shembullin tjetër. 1 orë tregon 7:40 minuta para dite, do me thënë mëngjesit. Sa kohë ka kaluar deri në ora 9:15 minuta pas dite, do me thënë të darkës, ose të mbrëmjes. Gjo se shënojmë 24 orë, këtu di bje 21:15 minuta të darkës. Të shojmë të logaritim se sa është ky interval kohor. Për të llogaritur më mirë këtë interval kohor, ne e kemi fut këte në një tabel. Dhe njëherë kemi llogaritur minutat. Me thënë, nga ora 7:40 minuta para dite, deri në ora 8 ka 20 minuta. Nga ora 8 deri para dite, deri në ora 12 të mesditës, ka 4 orë. Nga ora 12 të mesditës, deri në ora 9, pas ditë ose të darkës, ka 9 orë, dhe nga ora 9, deri në ora 9:15 minuta, gjithë një pas dite, ka 15 minuta. Me thëmë, nga ora 7:40 minuta, deri në ora 9:15 minuta, pas ditës, do të shojmë se sa është intervali kohor. Njëherë do t'i mbledhim orët. Kemi 4 orë plus 9 orë, që bëjnë gjithsej 13 orë. Pastaj do të shohim minutat. Kemi 20 minuta plus 15 minuta, janë 35 minuta. Këto 35 minutave, kërë të jashtojmë 13 orëve, atër do të konstatojmë se intervali kohor prej ora 7:40 minuta para dite, drejnë në ora 9:15 minuta pas dite, është 13 orë e 35 minuta. Kalojmë tani në një shembull tjetër. Nxënësit në shkollë kalojnë nga 6 orë e gjysëm çdo ditë, do të thonë 6 orë e 30 minuta, i bie 6 orë e gjysëm. Do të thonë çdo ditë kalojnë nga 6 orë e gjysëm nxënësit në shkollë. Deri në fund të orëve mësimore, ka edhe 1 orë e 35 minuta. Sa kohë janë nxënësit në shkollë? Me thanë, gjithsej kalojnë në shkollë 6 orë e gjysëm, nërsa deri në përfundim të orëve, kanë mbetur
edhe 1 orë 35 minuta. Ne duhet të gjejmë sa kohë janë nxënësit në shkollë. Duhet të zbresim nga 6 orë e 30 minuta, ose 6 orë gjysmë, sa është qëndrimi i nxënësve në shkollë, duhet të zbresim 1 orë 35 minuta, e cila ishte koha deri në fund të orëve të mësimit. Për të zbritur më mirë, në këte 6 orë 30 minuta, 6 orës do t'ja marim 1 orë dhe do t'a shëndrojmë në minuta. Prandaj këtu, 6 orës kërë do t'ja marim 1 orë dhe bëtë 5 orë. Duke e ditur se 1 orë ka 60 minuta, dhe kur do t'ja shtojmë dhe këto 30 minuta, do të dalë se 6 orë 30 minuta është barabart me 5 orë 90 minuta. Tani do të bëjmë zbritjen. Nga 5 orë 90 minuta që ishte 6 orë 30 minuta, realisht, do të zbresim 1 orë 35 minuta. 5 orë minus 1 orë bëjnë 4 orë, dërsa 90 minuta minus 35 minuta janë 55 minuta. Dhe me thanë, orët izbresim veç dhe minutat izbresim veç. Kur do t'ja shtojmë 55 minuta 4 orëve, do të shohim se nxënësit në shkollë deri në atë moment kanë qenë për 4 orë e 50 minuta interval kohor. Kjo ishte e gjitha që përgatitëm për matjen e intervaleve kohore. Mësimin në libër e keni në faqe 152, ku për ushtrime mund të merrni detyrat 1 dhe 2 në po të njëjtën faqe. Unë ju dëshiroj suksese dhe ju falenderoj për prezencën tuaj. Miru pafshim në prezentimet tjera.